Përshëndetje të nderuar televizionistë. Është e premte, ora 21 disa minuta, ndërsa ju ndiqni intervistën e javës këtu në ekranin e servisit publik. Këtë javë do të flasim për akset rrugore, të cilat do duhet të lidhin vendin me rajonin. Respektivisht do të flasim për modernizimin e infrastrukturës rrugore dhe investimet kapitale, të cilat janë me rëndësi të madhe për zhvillimin ekonomik të vendit. I ftuar ynë këtë javë është zëvendës ministri i transportit dhe lidhjeve Bekim Rexhepi, prej të cilit do të kërkojmë më shumë përgjigje se si do të realizohet ndërtimi i korridoreve 8 dhe 10 dhe autostradës Shkup-Blac, miratimi i akseve ligjore në kuvend përmes të cilave do të duhet të punohet më intensivisht në teren. Do të pyesim se sa kilometra rrugë lokale gjithse janë ndërtuar deri në këto momente, deri ku jemi me investimet në linjat hjekurdhore dhe ndarjen e baneseve sociale dhe shumë çështje tjera. Mimrama, mirëseerdhe dhe faleminderit që pranuat ftesën në këto momente, i them zotri Bekim Rexhepit. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që pranuat ftesën. Zotri Rexhepi, më tregoni se sa para ka Ministria e Transportit dhe Lidhjeve për investimet kapitale këtë vit? Faleminderit Rexhep për ftesën. Ministria e Transportit dhe Lidhjes për në buxhetin e Ministrisë së Transportit kemi një buxhet prej rreth 19 miliardë 800 milion denar, respektivisht 18 miliardë denar janë për investimet kapitale. Këto para janë të mjaftueshëm për këtë vit? Do të realizohen deri në qindarkën e fundit apo jo? Sigurisht po. Më tregoni deri faleminderit. Deri ku janë 5 propozimet propozim ligjit për ndërtimin e korridoreve 8 dhe 10 D? Kur pritet të votohen në kuvend? Besoj që të premten duhet të miratohen këto ligje që janë më rëndësishme për këta projekte infrastrukturore. Shumë shkurtimisht, çfarë parashohin këto 5 ligje? Ministria e Transportit ka propozuar ndryshim dhe plotësim të ligjit për ndërtim dhe ndryshim dhe plotësim të ligjit për planifikim hapësinor. Me këta ligje, ne si Ministri, duke marrë parasysh analizën që bëm në Ministri për pikat e dopta që ekzistojnë në këto ligje, dhe ne pam të arsyshme që për një efikasitet sa më të madh, ju qasëm ndryshimeve dhe plotësimeve të këtyre dy ligjeve. Çfarë punime më konkretisht ka filluar përgjatë korridorit pjesës së parë të korridorit 8? Çfarë po punohet në teren? Zyrtarisht edhe në korridorin 8 edhe në korridorin 10 punimet kanë filluar dhe te vendi kur u poruruar në të dy pjesët vetëm bën matjet gjeomekanike, incizohet tereni, vendohen kampe të cilat duhet për të filluar në Zotri Rexhepi, në sa faze e njëjtit do të ndërtohet për afërsi? Çfarë parashik për shembull fazën për këtë vit? Tani jemi në fazën ku do të fillohet me projektimi i projektit, sepse modelin që zgjodhëm vjet botërisht është model metodologjia e re, po, për që aplikohet në vendin tonë, dhe kemi fat që ne përzgjodhëm këtë model për shkak të një efikasiteti së më të madh në infrastrukturën rrugore. Sepse duhet kjetë parasysh se kishim pengesa në projektet të cilët i gjetëm dhe ne ju qasëm këti modeli. Sidomos me shpronësimin e tokës? Jo, vetëm me shpronësimin, po me projektimin edhe me projektimin e projekteve. Kemi pas probleme serioze me në projektin Kërçop Orë, të cilën lesi ministri bëm riprojektim të projektit gati 25%. Dhe në këtë drejtim, ne si qeveri, zgjodhëm modelin e ri, model që është aplikuar edhe në vendet tjera në rajon, si që është Kosova, Shqipëria, Malizi, Kroacia. Kjo është model ku bëhet projektimi dhe ndërtimi një kosisht një kompanija. Unë e di se nuk janë në kompetencët e drejtë për drejtë të Ministrisë Transportit dhe Lidhjeve, po më tregoni se si planifikoni të realizon punimet në teren, së bashku me shpronësimin e tokës, gjithmonë duke marë parasysh se shpronësimin gjithmonë i ka shtyer afatat e përfundimit të projekteve. Si planifikon ato? Parat edhe kemi ndryshim të ligjeve. Kemi ndryshim të ligjeve, si që përmendën nga Ministria e Transportit, kemi edhe propozim ligjë nga Ministria e Ekonomisë për ligjë për shpronësim, dhe i vetëmi qëllim ishte që të shkurtohen afatet për administrative gjatë projekteve infrastrukturore. Për afërsisht, sigurisht, sa kohën do të merë shpronësimi tokës? E di se faza, po, për
për shembull për një aks 2 kilometra, mfal një qendër, pres për një aks 2 kilometra, sa do të merr kohë? Nuk mund të bisedot për kohë. Ja, informata që kemi ne si ministri, gati 55% e trases të koridoritet është rrugës, është pronë shtetërore, kështu 45% tjetra është private. Dhe thash ne kemi bërë analizat tona. Po na qëllon, më falni qendërpres, po na qëlloi të një qytetar i cili nuk shlon pe bashkoll, ai ose bashdet. Është projekte për të mirën e gjithë qytetarëve. Besoj që qytetarët me zëse e presin. Tani, çfarë t'i tregojmë qytetarëve? Kur vendi, kur do të udhëtojnë qytetarët e këtij vendi përmes autostradave të reja që lidhin vendin me rajonin? Kur do të vozitim, kur do të ngasim makinat? Në përputhje me kontratën. Kjo ki korridor 8 është planifikuar që të mbaroj për 4.7 vjet, 4 vjet e 7 muaj. Afat. Tre arsye, pse duhet ju besojmë se deri në kat afatin e parashikuar do të mbaroj, do të mbarojnë të gjitha punimet, duke marrë parasysh se gjithmonë nga eksperiencat e kaluara ju e dini se sa afate janë shtyer, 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 pa e përmendur këtë punën e 2 kilometrashin e parë. Domethënë, në përgjithësi, pse mendoni se pse duhet ju besojmë kur them? Ma kështu, ma troq. Pyetje mirë, besoni e gjitha kapacitetet e qeverisë, edhe ministrisë, edhe ndërmarrjes së rrugëve shtetërore, edhe doktrinën e re që vetëm botrish në rajon aplikohet, por edhe na e aplikojmë, është se përkushtim dhe prioritet kryesor është infrastruktura rrugore. Dhe këtu të jeni të bindur se me të gjitha kapacitetet po punohet në realizim. Pa tjetër se. E përmendet kontratën. Nuk mundem pa ju putur për kontratën. Pse mbahet pshet? Jo, elementet kyçe të kontratës janë ju plasuar në opinion. Edhe ishte pyetje më shumë të opozitare që ishte pse kontrata është shëshe. Edhe mediat e ngritë. Edhe mediat. Bëtë fjallë për një kontrat me një kompani shumë serioze. Edhe të gjithë e dinë se në çdo kontrat që ka shteti me kompanit shumë serioze, ka klauzola mbrojtëse. Si që janë për shumë metodologjin, teknologjin e punës, se kontraktuosi për shumë një kompania këtë rrasë Bechtel, nuk dëshiron që të di konkurenti tjetër. Dhe ata klauzula janë mbrojtëse. Edhe botërishë dhjenë. Nuk është vetëm kontrat që ka klauzula mbrojtëse. A rregullat e bashkëpunimit me sektorin privat ose me sektorin të cili me kompaninë të cila? Çdo kompani ka klauzula mbrojtëse vizavi konkurrentit tjetër. Pa e din mediat këtë gjë, a e din opozita këtë gjë se bën politik ditore? Edhe gjithë deputetët do ta me procedurën të rregullt parlamentare do ta shohin edhe kontratave shohin në kuvent dhe në përputhje me ligjin ajo kontratë do ta shohin të gjithë deputetët. Ju thatë se për 4.7 muaj do të përfundojnë punimet, unë them 5 vjetë, po më tregonit me që se garantoni ju edhe shumë përfaqësues tjerë të ekzekutivit, më tregonit se të pakten a garanton dikush se koridori 8 do tjetë indërtuar, edhe koridori 10, do tjetë indërtuar në mënyrë cilësore dhe bashkohore. Sigurisht, bëhet fjalë për një kompani shumë serioze. Do të kemi shembujt ku kjo kompani ka ndërtuar rrugën e Komit, rrugën në Kosovë, që është në Kroaci, janë kompani shumë serioze për ndërtimin e... Deklarata e fundit e ambasadores Shëbas në... Besoj se ishë mjaftueshëm për transparencën dhe lishmërin e gjitha procesit. I qetësoj për faqësuesit e gjithë të saj për këtë ta. Juftoj të ulemi për të diskutuar ma hosish dhe gjithë kësaj. Përdoni. Zotri Regjepi, para se të vazhdojmë të flasim atë të ishë për këto propozim ligjet, harova pak më parë të ju pyse, këto propozim ligjet që janë me flamurin evropian, e cilat kove të fundit i gjumë se ndoshta i është keqëpërdorur flamurin evropian. A është keqëpërdorur, a jo, si pas jush? Në aspekt të procedurës kuvendore, për shpejtimin e procedurës dhe kështu më rap. Këta propozim ligje kanë qenë edhe më herët në procedurë parlamentare, por ishte një obstruksion shumë serios nga ana e opozitës. Dhe ne nuk ishim kohë për të humbur. Dhe duke marrë parasysh rëndësin e këtyre dy projekte, respektivisht projektit koridorit 8 dhe koridorit 10, ne ju qasëm një metodologji tjetër, edhe pse ata janë propozuar me
yll flamur evropian. Un ne them vazhdoni të keni në konvent obstruksione? Po, me debate, por vetëm për këtë ligje ka mbaruar debatin në komisionet për kalse, tani më është janë në kuvent, shpedisht në mbledhjen plenare. Jeni mbrojtës si këtyre ligjeve gojja shumë kohë të folet në kuvent? Më rastisti mua që të jem në kuvent në arqetimet e miratimit të këtyre ligjeve, sepse, thash edhe më herët, analizat që në bë, unë jam jurist, dhe jam i thar i tezës që të bëjmë nga e komplikuara në të thjesht të gjitha procedurat administrative, sepse bota moderne për zhvillim më të hodhshëm në të gjitha aspektet thjeshtëson procedurat, jo komplikon. Dhe ne kjo ishte esenca. Për thjeshtësimin e procedurës më tregoni zotri Regjepi se si pas miratimit këtyre ligjeve gjatë ditës së premte, si dhe në çfarë mënyre dhe turne do të angazhon punëtorët e ndërtimit të këtyre korridoreve. Po, përveç ligjeve që ka propozuar Ministri i Transportit, kemi edhe propozim në ndryshim të ligjit për nga Ministria e Politikës Sociale. Ati nuk bëhet fjalë për punë që punëtorët do të punojnë në jashtë ligjit. Në çdo institucion në shtet ka punë shtesë, edhe ajo do të bëhet në përputhje me vullnetin e punëtorit që do të paguhet. Po në këtë rast, me që se do të punojmë në teren me 2 apo 3 turne, më duket edhe gjatë mbrëmjeve, ashtu parashikohet apo jo? Varësisht të intensitetit. Të kozë, do të ketë rast ku nuk do të punohet, nëse kushtet klimatike nuk lejojnë që të punohet, nuk do të punohet as turnin e parë, dytën as tretin. Por, besoj që e keni pa edhe ju, gjatë ndërtimit të rrugës në Kosovë, kemi pa edhe në 10 të natës, në 11 të natës, ka pas zhvillime në punë në atë aktë rrugorë në Kosovë. Dhe besoj që me të ndryshime, thash edhe njerë, nuk do të kemi punëtor që do të punon jashtë ligjit, por në përputhje me ligjin dhe me vullnetin e tyre. Po, më falni që ndërpres, sa të punësuar do të angazhon gjithsej, dhe përsa për tyre do t'jenë punëtor të vendit dhe nga jashtë, sepse opozita gjithmon, edhe median, ngritën shqetësimin, se nuk do t'jenë nga vendit dhe... Jo. Sa të punësuar do të angazhon, se dhe kjo është për ekonomin e vendit? Sigurisht, është një shumë decide në ligjin special që themë unë për ndërtimin e projekteve strategike, dhe në njëmdhjet ati shumë qartë thuat se investitori, respektisht kontraktuasi, në këtë rast kompania Bechtel dhe Henka, do të shfrytëzojnë resurset lokale mbi 51%, mund të shkojë deri në 70%. Parashihet që nga vendi të angazhohen mbi 8000 punëtorë, dhe kjo është një punë shumë e madhe për vendin. Gati 2% dhe të ketë rritje e prodhimit të brendshëm në vend nga vlera që është 1.300.000 euro. Kjo si në periudhën e para disa vjetëve, afërsisht 650 milion euro do të hinë në ekonominë e vendit. Dhe kjo është e rëndësia e investimeve kapitale, e investimeve strategike dhe rëndësia e këtyre di koridore. Nga njohoritë cilët unë i posedojnë njohoritë e vogla, sektorin ndërtimtaris, po që se funksionon me kapacitetet e plota gjatë gjithë vitit, rrit ekonomin e vendit njëtë, si kur në periudhën kur ndërtohësht e projekti Shkupi 2014, dërsa në fund nga një anë shpenzohësim parat, nga një anë rriteshe ekonomia. Kjo është që duhet të të theksuar se kur sektorin e ndërtimtaris aktivizot, më përmisoni nëse jam gabim, do me thonë rritet edhe ekonomia dhe do të ketë zhvillim më të mirë ekonomik dhe qëndrueshmëri më të mirë ekonomike. Rrugët moderne, stabile dhe të sigurta, infrastruktura rrugore është komponenta kyçe për një zhvillim shoqëror edhe
pse jo edhe zhvillim ekonomik. Po, pa dyshim, po edhe pjesën para praket, të cilët ne ndërtojmë tani, ju ndërtoni, faktikisht, do më thonë, indimon shtetin në aspekt zhvillim ekonomik. Sigurisht, po. Si në aspektin zhvillimit në përgjithësi të ekonomisë së vendit, por edhe të ekonomisë lokale në atë pjesën e aksit rrugor që do të. Dhe jo rastësisht u pyete se a do të angazhon punëtor nga vendi. Sigurisht, po. Sa përqind prej projektit është realizuar në aksin rrugor Kërçov-Ogër? Shkup. Se dhe atje punohet, veçmë. Po, thash, është projekt që ka qenë edhe në gjatë debatit të cilën ne kishim për ligjet që thash propozuam, kishte një vokabular shumë të populist, të rrejshëm ndaj vizavi opinionit, për shkak të një ngjyrosje etnike të projekteve infrastrukturore që nuk është e tolerueshme. Absolutisht nuk është të lërushme. Kush e bën këtë? Opozita. Tash, gjatë ti bim shkurë se nuk e ka për përsisit. Projekti Kërçov Orë Besoni, që ka qenë një projekt, unë e tash edhe në debatet në trupat parlamentare, se kur është bën projekt që mos realizohet asë njerë. Si të aksin Shkublat? Jo, flasë për Kërçov Orë. Po. Ati ishte pyetja, dhe më tonë edhe 75% kemi progres të ati aksin rrugor Besoni që... Më ndërë si me qëllime është bërë të ndikur? Tani, nuk mund të themë, është bërë me qëllime, po jo, por ne, unë flasë për gjendjen faktike që gjetëm si projekt dhe gjithë analizat që bëmë ne se konstatuam se pa tjetër mbi 25% gati e projektit është bë reprojektimi ati projektit sepse kalonte në vende midis fshatrave, fshatin dragumisht e ndante në gjysë, në përvareza, në për pjesë të rezervuarve, thashë, edhe ne pamë se kemi pas edhe protesta, Besoni, ndoshta ju kujtohet, përshak të projektit të gabuar që kishë... Gane banorve? Gane banorve atër, edhe ne ju qasëm shumë seriosisht këti projekti dhe bëm një reprojektim. Tani ma, komplet projekti është pastruar dhe punohet me një tizitet shumë të plot dhe gati çdo 2 javë, 3 kemi bëjmë inspektimit të punimeve në atë aks rrugor. Diri ku jemi me ndërtimin e autostrada Shkup-Blac prej gjithësi prej 14 a 12? 12. 12 km. Në vërgjë respektivisht, diri ku jemi me këto 2 km e parë? Tani djetë se punohet në pjesën, kjo aks rrugor është ndanë në 2 pjesë, në 2 km dhe 10 km. Ati në pjesën në 2 km që kemi një punë shumë të madhe që po bëhant ati, gati 80% kemi progres të punëve, kurse në pjesën... Sa përqin? 80% të progres të punëve. Dhe besoj që në pjesën tjetër 10 km, që një në siguruar edhe mjetët, 190 milion euro. Projektimi është bë? Jemi në fund të projektimi dhe besoj që këtyre mujve do të kemi edhe një ankant, besoj, mendoj... Thirje publike. Thirje publike. Do të hapet thirje publike për kompani. Kemi qasje shumë serioze, edhe për gjithë infrastrukturë në rrugore. Që të sa ma shpet, sa ma efikasitet, që të kemi... E njëta metodologi, kjo metodologi e re e punimit, apo do të shkoj... Tani me metodologin aktuale që... Aktuale që është që ndërdojmë të 2 km. Dhe shpronësimi është bërë, do të bëhet, pasi do të zhidhet... Si do të bëtë që të shpronësime, si shumë i kamera këto shpronësime, sepse di se... Këtë pjesën e 10 km do të kemi fatë që do të kemi ndryshim të ligjit, thashë... Edhe atje në këtë pjesë kishim morteqe, kishim tunela, ura... Po, po, atje... Kemi gogja punë atje. Kur për afërsisht pritën këto 2 km e para të faktë? Tani, 2 km besëm që në fund të këti viti do të përfundojmë. Dhe pastaj do të fillohet me kontratë për ndërtime dhe 10 km tjetër. A e nësigurë të paktën të gjitha mjetet e nevojshme për ndërtime në tjetër? Pjesën 2 km janë mjetet nga ndërmarja rrugë shtetëror, kështë pjesët tjetër janë sigurë mjetet 190 milion. Tani, e rrumë bullëksuar, zëtëri Regjepi, 2 km dhe 10 km, pas e do të hapet, besojmë se do tjetë ajo thirja publike e sukseshme, do zhidhet kompanije cila do ndërton, më tregoni, zëtëri Regjepi, se prafërsisht sa do të përfundoj, kur do të përfundoj këto 2 edhe 10 km? Potencova, në basë të kontratës, këtë 2 km du të përfundoj 2023. Jo 2, do të në komplet 12 km. Nëse dë gjitha prështë e përshikimeve parashikimeve të planifikuara, besoj që 2023 të përfundojnë, besoj. Por, dhe në fund të mandatit? Asë njerë nuk mund të kesh
të mbatesh me kohën në projekte infrastrukturore, sepse shumë faktor ndikojnë në realizimin e një projekte. Sa i përket rrugëve kryesore, sa i përket autostradave, e kemi filluar të gjithë bashkërisht, si mediat, si ekzekutivi, megafate kohore, e kemi vazhdu kështu. Në atë aspekte e pyet. Deri në fund të mandatit qeveritar, a do të... Qasja që përshoh nga në qeverisë për investimet kapitale në infrastrukturën rrugore, është shumë serioze. Dhe kjo është shpresa që qytetarët do të jenë të sigurt, sepse këta projekte do të realizohen deri në fund. Kur jemi te projektet, sa miliona euro gjithsesi janë investuar deri në këto momente për ndërtimin dhe rekonstruimin e rrugëve, ureve, orteqeve, sepse një pjesë e madhe këtyre mjeteve janë dinë edhe prej Bashkimit Evropian. Nga 2017. Jo, këta janë projekte tjera. Projektet nga Banka Botërore janë projekte që janë në kuadër të Ministrisë së Transportit për rrugë lokale. Sa milion janë investuar në... Gati 1 miliard euro nga viti 2017 deri në 2022 janë harxhuar, respektive janë investuar për investimet në dhe rehabilitim, ndërtim dhe të rrugëve dhe autostradave. Sa kilometra rrugë lokale janë ndërtuar gjithsej deri në këto momente dhe sa mbetet për të ndërtuar tjera? Kemi në programën e ndërmarrjes për rrugë shtetërore, kemi në sër projekte tjera që janë në vazhdim dhe do të fillojnë. Në Shkublas, përveç këtyre aktualisht me metodë, me intensitet të madh, pjesa e rrugës së Arbrit, gjithashtu, është në një intensitet shumë të serios që po është hapur edhe traseja dhe aty punime shkojnë në mënyrë shumë mirë. Punohet edhe në drejtim në pjesën e rrugës magistrale që është në Struk, në të gjitha vendin, pa dallim, bëhen... Sa patët ju pyet, se sa përqind për këtyre rrugëve është ndërtojnë për vend banimet? Ja, këto janë... Kemi intensitet të plot edhe në pjesën perimdore të makinisë, sepse kemi projekte që është ajo unaza në Prishtinë, që është shumë e pritur për banorët, dhe ajo do të fillon, gjithashtu. Kemi edhe projekte tjera që në programën e Ministrisë është edhe për rrugë lokale që... Të flasim pak për ndërtimin e linjës hekurdhore prej 80 kilometrave për në Bulgari, që tashmë 3 dekade asë një qeveriasë si nuk përfundon do të shfar përndos, a ka do një levizje, do një risi me ndërtimin e linjës hekurdhore drejt kufirit me Shqipërin me gjithësi 66 km më përmisoni nëse gaboj investim dikur i blersuar dikur e 550 milion euro. E tani, për këto dy linja hekurdhore, se me rëndësie madhe, rrugët hekurdhore, rëndësia e këti koridori është sepse është projekt, është koridor multidimensional. Dhe këtu përfshin infrastrukturën rrugore, infrastrukturën hekurodhe, porte, aeroporte, e kështu me radhë. Përveç pjesës tash rrugore që kemi, në pjesën e koridorit tash edhe pjesa hekurodhe. Dhe në këtë drejtim përpunohet me një intensitet shumë të madhë në pjesën lindore të këti aksi hekurudor. Aja është ndarë në dyft, është projekti, dhe më tënë, Kumanov-Belakos, që është 30.8 km dhe me vlerë prej 40.5 milion euro, kërse faza e dytë është ndërtimi ati seksionit Belakos-Kriva-Palank dhe është me 34 km dhe me vlerë 155 milion. Në teren për punot? Punohet dhe të njësë më informua si në njënë pjesë përveshtë më kanë filluar hapja e tuneleve. Kurse, fazën e tretë, që është këtë tjetëra Kriva Palank, dilin në vend të kalimin kufitar Deve Bajer, ati vetë se pritet hapja e respektish tenderimi i këti projekti, se është me vlerë prej 420 milion. Kurse, kanët e tjetër është projekti, është i bënë 2017-ën, pjesës perindimore, dhe është projekt që kushton mbi 500.000 euro, dhe por jemi në konsulta, sepse traseja që është para pa në projekt kalon në vendet e mbrojtra nga UNESCO, dhe jemi në konsulta që të bëhet zhvendosja e trasejës që ati edhe të siguron edhe mjetet. Gjitha këto mjetet cilët parashikon për linja hekurdhore drejtë Shqipëris, asë kjo aktualisht me Bulgarin që përshvillot me ndonjë intensitet cilët ju thonë nëse është gogja i mirë dhe mjaftuashëm, më tregoni se janë pare fonde nga
Tani, për pjesën perëndimore, ne është obliguar Ministria e Financave që të bëj ofertë në fondet ndërkombëtare për financim të këtij projekti. Por, tash edhe njëherë, duhet të pastrohet pjesa e trasës që kalon në vendet e mbrojtura të UNESCO-s. Sa, për shembull, ne jemi në fazë, aktualisht jemi në fazë screeningut, shpjeguese bilaterale, sikur të kalojnë ndryshimet kushtetuese dhe fillon hapja e kapitujve dhe klastereve. Sa ato fondet të cilat vendi do t'i ketë në dispozicion më shumë se tani këto fonde që janë paraqasëse me Bashkimin Evropian, do të ndihmojnë shtesë financiarisht infrastrukturës rrugore, investimet kapitale, se tani ne është fondi për agjendën e gjelbërt, është fondi për agjendën e gjelbërt ku Unioni Evropian vetëm ka parapa, nëse zgaboj 6 miliardë euro për këtë pjesën e Ballkanit Perëndimor. Janë fonde që do të kenë ndikim impakt edhe në Maqedoninë e Veriut. Recep, ndërtimi i këtij akseve rrugore është edhe një rëndësie të madhe edhe për afrimin e shtetit aspirante në Bashkimin Evropian. Komunikimin ndërmjet njerëzve, lëvizja e lire qytetarëve, lëvizja e kapitale, mallrave, e kështu me radhë, është një element kyç që vendet aspirante edhe më shpejt të jenë pjesë e Unionit Evropian. Si vend kandidat, aktualisht kemi fonde, mirë po, me hapjen e kapitujve, si pas informacioneve të mija, në bazë ata që i kena përcjellë në Bruxelles, tregohet, thuhet se ne do kemi fonde më të shumë të stani. Jo rastisht më herët përmendur doktrinën e re, doktrinën e re që po vetëm është në rajon doktrina për investime në infrastrukturë, në gazjellëse, në hekurudha, në aeroporte, në porte. Kjo është doktrina e re të cilën rajoni dhe Ballkani Perëndimor janë i qasen shumë seriozisht. Jo, ne si shtet, jo rastisht zgjodhëm modelin shumë më efikas, sepse në vendet tjera akset strategjike rrugore janë përfunduar dhe duke më marë parasysh komplikimin e procedurave gjatë projektimit, gjatë eksproprimit, e kështu me radhë. Ne ju qasëm ndryshimeve, respektivisht modelit të ri, fidik i kuqë që është projektim, ndërtim një kompanije që sa më efikas të të ndërtojë. Dhe duke marë parasysh qytetarët e këti vendi me sa dekad presin që të kemi rrugë të mira, cilësore dhe kështu me radhë, kjo duhet të realizohet. Po, Ministria e Transportit dhe Lidhjeve përmes shoqërisë aksionare do dalë tani me një temë tjetër për ekonomizimin dhe hapësirat afariste në pronësi shtetërore, punon edhe në ndërtimin e objekteve kolektive sociale të ndërtimit. Apo, tani, zotëri Regjepi, sa banese sociale kolektive aktualisht po ndërtohen, sa kanë përfunduar dhe në cilën fazën të ndërtimit janë ata të cilat nuk kanë përfunduar? Për momentin janë duke ndërtuar 481 banese sociale, edhe 312 janë në Butel. Është një ndërtim shumë serioze për qytetarët e Shkupit. Në Veles 29, në Koçan 34, planifikohet beshtë është hapë tenderimi në banesë sociale, tenderimi për ndërtimin e banesave sociale në Saraj, 59 banesa, dhe është në fazë ndërtimi banesa sociale në Dibër. Kurse në Gostivar veç se dini që veç përfundoj atje, janë shpërndarë atë banesa. Tani më tregoni për këto të cilat pritën të shpërndanë. Kur do shpërndanë, po para prakisht më tregoni të Regjepi se edhe sa punime kanë betur, për shemë, të në Butel, Veles... Planifikojmë Butel që të 7 orë, 8 orë të përfundoj i gjithë objekti. Sa banese kemi atje? Tash më zgaboj 312 banesa në Butel. Në Butel. Dhe kurse ndërtohet edhe në Dibër janë 47 banesa, kurse tani më është hapur vese tenderimi për banesa sociale në komunën e Sarajt, respektivisht 59 banesa. Dhe rime të regoni se si është procedura e ndarjes e këtyre banesave sociale, si do të bëhet, si bëhet, e di se është në aspekt, në form elektronike, kush ka të drejtë aplikojnë? Gjithë qytetarët, shtetas të Republikës së Maqedonisë, kanë të drejtë të aplikojnë që në këtë mendoj për banesa sociale. E di që interesimi është shumë i madhë për këta kategori të banesave.
dhe janë në banesa që dedikohen personave që janë raste me sociale, si që themin, ne? Por kemi edhe gjatë publikimit të kriterieve, Ministeri i Transportit formon komision që përbohet prej 5 antarëve, dhe 3 janë nga Ministeri i Transportit dhe 2 janë nga Ministeri për punët e politikës sociale. Dhe në atë për t'i përzgjedhur besoj po, rastet më të rizikuara. Sigurisht që po. Kemi raste të cilët janë pa prindër apo familje pa prindër, pastaj kemi grafën që është apo stafat për komunitetin Rom dhe një graf tjetër është edhe për familje apo persona me aftësi të kufizuar. Zotëri Regjepi, unë ka që pytje pata për këte intervjist. Nëse keni diçka për të shtuar e që ndoshta nuk i kam pytur, urdhroni. Unë gjithmonë kam për me pytur, po, për shumë për dushimet kushtetuese. Faleminderit shumë. Qartë shumë. Në informacionet juve nga partia, do të kalojë. Besoj, kemi rast, shansin historik që ne të ecim në Evropën e Bashkuar, sepse bota për ecim një shpeci të madhe. Ne, vese me këtë trend që kemi filluar, besoj që edhe më shpejt do të jemi pjesë e Evropës, sepse kohë nuk kemi, besoni që kohë nuk kemi, vese ja përmenda në aspekti infrastruktur, Kosova, Shqipëria, Serbia, Kroacia, Malizi, vese këta pjesë kyqe të rrugëve kanë përfunduar. Kurse ne tash fillojmë me atë njëtin model që cekat. Bujthirje të gjithë aktorëve politikë, opozitës, që të jenë konstruktiv, sepse njëherë të vjen shansa që të tregohesh kashi faktorëve relevant. Duhet dalgadal kursin që tenton të përdor opozita të fillon me një kurs tjetër më progresiv, sepse jemi pjesë e NATO-s. Bëni thirrje për konsensus nacional partijak për rrugtimin tonë në Evropë edhe projekteve kapitale? Kjo nuk duhet diskutohet që konsensusi ka qenë është dhe do tjetë për këta aspirata strategjike të vendit. Ne jemi pjesë e NATO-s dhe tani më jemi në rrugtim për antarësim në Unionin Evropian, duke teksuar ju e përmende për fonde të mëdha që do të dedikohen për vendin dhe për qytetarët të majtë. Faleminderit që ishit pjesë në intervistën. Faleminderit shumë. Të nderuar të rishikues, kjo ishte gjithçka që u përgatita. Faleminderit që na ndoqët.